Libri e Betares është një libër i shenjtë për të gjithë fëmijët e botës. Një piktor realizues i këtij libri në sistemin arsimor të vendit tonë është dhe piktori Agim Faja, që njihet për veprat artistike shumë plansh që ka realizuar ndër vite për të gjitha grup moshat. Abetaria gjuhës shqipe qëndron si një nga veprat e tij me më shumë lexues dhe shikues, e cila ka qëndruar në përdorim në sistemin arsimor të asaj periudhe për rreth 17 vite dhe është përdorur nga mijëra fëmijë, të cilët kanë marrë përmjet saj mësimin e bazave të gjuhës sonë amtare. Faja tregon intervistën ekskluzive për Adrianet se si u përzgjodh për të bërë vizatimet e këtij libri. Fillimisht për të bërë betarën, ne na hiri ministria 4 vetë, Safo Marko, një piktore dhe gjuhër, Andon Lakurici, unë dhe edhe Zef Shoshi. Ishim të katër që ishim naturisht mërshme me grafikë. Por nuk e di unë aty kotë, se që mu të këndërsove, nuk më duke normale që një abetare me 7-8 faqe, 4 vetë, si kur me bëjë ekspozitë, pra naj, së në ngele qevi, ta marë njeni. Edhe që shortit edhe shokët që në dakord, por nëjse na angazhun, se cili kishë nga 20 faqe për vetë. Më vonë, në 76-ën, më hirën që më hirën ministri i arsimit, Teftar Cami, që ti do bësh abetaren, kjo është një ngarkim nga ana e ministrisë edhe lidhë shkrimtarve. Atë kohë ishte sekretar Kujtim Buza, e pranova, do mos do se do t'i ja dhe unë një diçka ke fmitë. Për të realizuar këtë vepër madhore për të Vegjlit, Faja ka realizuar dhe krahasuar betare nga shumë vende të zhvilluara të botës, si nga lindja ashtu dhe nga perëndimi. Më pas ai ka punuar rreth një vit, duke realizuar më mirë skica dhe vizatime. Drejtuesit e lidhjes së shkrimtarëve kanë cilësuar më pas betaren e realizuar nga Faja si arritjen më të mirë të vitit. Edhe kanë punuar me shumë këngulje këtu në shtëpi, edhe mendoni që punësh një abetare, dhe unë i kam bërë të mam originali, sa qenë dhe në liber, pra nuk i kam bërë të mëgën që t'i zvogloshin. Atëre, sa kohë keni punuar dhe sa skica, sa vizatimi një dyruar të bëni për të arritur këtë punë? Unë kam punu në bitë të plot një vit, edhe kam bërë me qindra vizatimi që duhet i mërija aty, bilis nga njëherë mesha dhe kalamajt e lagjes, për një qëndrime, për një levizje, se do mësë do shkon dhe me një shkret, po aja është kaqë. Edhe qërë të vërteta, ato me rinin, edhe ajo gjëjë më i mirë, se kur unë kam shku në lidhë për të të tërgu, ata e përqenë shumë, edhe Laza Siliqi, ha kjo është arritja me mirë e vitit. Pas kontributit të dhënë në skicimin e betares, Piktori Agim Faja ka realizuar dhe librin e këndimit të klasës e parë dhe atë të matematikës.